Nuk ke nevojë për marketing për të rritur shitjet. Nuk ke nevojë për shpenzime të mëdha apo reklamat jashtëzakonisht shumë të vështira të shtrenjta për të rritur shitjet e tua. No. Në programin tim neve trajtojmë atë që quhet klienti ideal ose avatar. Klienti high ticket. Është ai klienti i cili është krijuar biznesi yt. Klienti është cili është konsulenti më i mirë i biznesit. Cili është pikërisht klienti dhe klienti jot. Ai klient që të blen ty, jo ai që mund të bëhet, jo ai që është atje në rrugë duke nitë kot, jo ai që është konkurrenti, është klienti jot. Konsulenti më i mirë i biznesit është klienti jot tani. Ajo çfarë ty të duhet është një qartësi në lidhje me si ta kuptoj unë këtë klientin tim. Ai po më jep ca sinjale, ai më jep shumë sinjale, po më bombardon me sinjale, mirë po unë nuk jam i aftë ta kuptoj se çfarë sinjale janë ato. Si ti deshifroj unë sinjalet? Ne kemi pasur raste me kompani që ankoheshin pronari i biznesit, ankohesh ato se kërkesa çuditshme. Ja, klienti çuditshëm. Ja, tash kërkesa kot në kot, domethënë gjona që se ekziston gjëra pa lidhje. Okej? Okay? Këto gjëra neve do t'i diskutojmë bashkë, por gjithë çështja është që ti jap një rast konkret? Doni ti jap një rast konkret? Okej. Okay. Ishim në panajir, u zhvillua një panajir tani së fundmi, dhe ishim dy panajire, njëkohësisht. Edhe unë shkova bashkë me një mikun tim, Indritin. Edhe ai mati u shkitu qeshe dhe i thashi, do bëjmë test bashkë të dy që marketingu, bizneset nuk kanë nevojë për marketing, por kanë nevojë për vëmendje ndaj klientit dhe ta kuptojnë atë. Edhe bëjmë një lojë shumë thjeshtë. Lojë të vërtetë. Shkuam në panajir, vizituam standat dhe tek ato standa që vërtet na pëlqeu produkti apo shërbimi, unë bëra një gjë. Ajo më dha numrin e telefonit kartë vizite. I thash, "Vi keq, i thash se nuk marr kartë vizita, nuk para funksionon kështu tek mua. Unë jam i interesuar për produktin tënd." Hello, jam i interesuar për produktin tënd, dua të blej produktin tënd, të lutem, mund të më marrësh në telefon të hënën, mos më merr në telefon, më shkruaj mesazh të hënën, në WhatsApp, edhe të blej produktin tënd, po të si blenë tashim, thamu. Po, tashim e blenë, po, çështja është që duhet të pyes për disa gjëra teknike, për shumë duhet pyesja stafin për disa gjëra teknike, duhet pyesja nusën për disa gjëra teknike shpije, duhet të mendoja vetë disa gjëra tjera, por vërtet isha vërtet interesuar për atë gjë. Dhe i dhash numrin e telefonit. 20 bizneseve. Nëse po gënjej, e ndrit më korrigjo. 20 veta i lash numrin e telefonit dhe i thash: "Hello, të lutem, më telefono." Biles me një gocë, madje me një vajzë, madje përcaktuam edhe ngjyrën e termusit që unë do bleja, sepse i përshtatesh te gocës time. Edhe i thash, "Të lutem, më shkruaj në WhatsApp, edhe dua të blej porosin tënde." Pagesa shumë e thjeshtë, me bank, me telefon, marro punë kollaj, nuk kisha nevojë që të shkoja fizikisht te dyqani. Ata do më tregonin ato gjërat karakteristike, do më ato pytjet e mija specifike që unë kisha, jo ngjyra, jo matësia, etj. Edhe shitja u bë. Okej, 90% u bë shitja, sepse unë thash, hello, gati, please, dua, të lutem, i thash, meri lekët e mija, të lutem, meri lekët, mija për shërbimi, të lutem. Edhe vura një bast me këtë shokun tim, edhe i thash, sa do më kontaktojnë të hënën. E, po të gjitha. Okej. Atëherë tani po ju vë bast juve, më thajmë, sa veta mua më kontaktuan nga panajiret? Ke parasysh në panajir kërgja shtrejnë, da? Kushton kërgja shtrejnë, si përfaqa me të katrore të tjere, është 5.000 euro, në gjithi, më shumë. Sa veta më kontaktuan nga këto bizneset? 20? Okej. 15? Okej. 10? Okej. 0. Asni kompani nuk më kontaktoj. A, mirë, okej, mos ta bëj kaq dramatike, njëra më kontaktoj, edhe ishte ajo shoku tim, edhe më tha, hej, mirë, ishte testenta ime, anini. Qarë problemi ka këtu? Problemi është që
U futa edhe e studiova thellë këtë gjë. Thash, pse ndodhi kjo gjë? Se u bëra shumë kurioz. Ç'a ndodhi? Mënyra se si ishte strukturuar puna ishte që këta persona që ishin aty, që ishin këto shitësa tradicional, ishin projektuar edhe ishin trajnuar për prezantim. Kaq, nuk kishin për të dy me shit, nuk dini me shit. Dhe prezantim, dhe në qofse e blen, blita një, meri leke dhe që edhe, në rëpun. Po me bo kështë follow-up klienti, apo me hot leads, për shumë, hot leads, me kontaktu hot leadsin, dhe e shiko, ke lënë numrin e telefonit, ta, si mund të ndimoj? Hej, ke lënë red numrin e telefonit, si të të ndimoj, sepse është është fare evidente që mund nuk muri njëri pistoletën kokë edhe më tha me numrin e telefonit. Unë e dhash vetë numrin e telefonit, është të lutem, kam nevojë për ty, të lutem, më merr, më kontakton në WhatsApp që të blej shërbimin tënd për një vit. Këta lloj shitësh, këta lloj biznesesh, këto lloj biznesesh, minimumi 20 që unë, po nuk e di tash si sa në do, panajë ishte shumë. Nuk kishin një gjë të qartë që për momentin në të cilin ndodhen, ata duhet përmirësojnë shitjen, prospecting, kuptimin e klientit, të kuptojnë më mirë nevojët e klientit edhe të konvertojnë prospectin në klient. Këta përpiqen që të marrin sa më shumë lica, sa më shumë prospekte, sa më shumë njerëz, famë, më të madhe, por harrojnë që klienti është aty dhe nuk po i shërben njerëj. Kanë mbyllë gjithë veshët, edhe syt, edhe ha, mbyllë. Segmenti që këto bën, ishte që, urdhri që këtyri ishte që vetëm folë, prezentoj bukur malin, dhe kash, dhe asë njërit nuk ishte të thënë, ore shiko, nisa, to ju habiti, nisikse, not në e që ti leti një klient numër telefoni, që neve funksionojmë shumë mirë se si të ndërtosh sistemin, më njërë të tilë që klientët të lënë ty numrin e telefonit që ti kontaktosh. Pra jo, ti marrësh barbar, në mënyrë barbare, e, shiko, call center, a do ti të blesh 8.000, 2 shekli, no, nuk funksionojmë shumë. Në këto dhe bizneset, vurare një gjë thelbësore. Pronari biznesit, drejtuesi biznesit, halka, biznesmen shumë sukseshëm, po flasim për qarkullim mbi 10 milion euro në vit, shumë të fort, minimumi. Ishte që shiko, këto duke pas shumë gjëra, nuk kanë fokus shitjet, nuk kanë fokus që të rrisin shitjet, ose nuk kanë fokus klientin, po kanë halë tjera dhe smerin do të me klientin, është që këta procedurën, procesin e klientit, shërbimit klientit, databaza, CRM-ja, ajo të thënat, konkluzionet, ore shiko, bëm gjitha të panajirë, qa konkluzionet arritëm, a bëm do të apë, nuk e kanë të segmentuar mirë, dhe ishte tjetër person që merreshte me klientët, tjetër ishte person që merreshte me panajirin, dhe këta të dy normalisht nuk komunikohen me njëri tjetrin, edhe ai numri im kështë diku ka ngel aty kur diku hudh në plena, edhe nuk e përdori njëri. Nuk e përdori njëri. Defekti këtu ishte që këta lloj biznesesh nuk po përdorin asetin më të madh që kanë, klientët aktual që kanë, nuk po e përdorin për të ti shërbyer aty mirë, po fokusohen tek të tjerët. Çfarë më ndodhi? Meqense jemi në këtë temë, dua të sqaroj shumë një aspekt. Neve kemi një gjë shumë parasysh që fokusin e kemi tek klienti. Mundohemi të kuptojmë klientin, të kuptojmë vërtet nevojat e klientit dhe pastaj ta ndihmojmë atë duke i bërë shitje, ta ndihmojmë atë. Por nëse unë nuk di problemet e tij, nuk mund ta ndihmoj dot. Se kuptoj dot. Më përpara përmenda klientin e çuditshëm. Ej, është një klient i çuditshëm. Klienti i çuditshëm është një klient i cili po të jep ty sinjale edhe po të thotë, hej, shiko, nuk po të jap një emër biznesi, po të merri. Emri e biznesit tim, Eri Business Consulting in Sales. Hej, Eri, unë jam një klient i çuditshëm. Pse jam i çuditshëm? Sepse kam kërkesa specifike. Atëre, si lejohet kjo te kompania ime? Ky që e ka klient. Ky që e ka klient sepse paska kërkesa specifike. Paska kërkesa të cilat meritojnë vëmendjet veçantë. Nuk është klient kështu kot në kot rrugës. Isha tek dyqani një
miku tim, pa përmendur emra, kishte vetëm tastiera kompjuteri, unë po kërkoj një tastierë që është me ë dhe me ç. S'po e gjej dot. Po e pe këtë video, edhe shet elektronik të lutem më ndihmo. Jam këtu. Hello, po bëj thirrje. Dua të blej një tastierë me ë, me ç. Nuk ka. Gjetur unë. Edhe shkova te ky dyqan i këtij shokut, normalisht, sikisht po kishin një 25 lloje tastierash, edhe ishin ca me ngjyra kështu, ca me ngjyra kështu, ca vinte kjo kështu, ca kishte tastierë numerike këtu, ca kishte mouse-in këtij, lloj lloj gjërash që ishte për ndonjë tastier. Tash vetë ti, thash, po pse janë gjithë këto lloj tastierash më bur? A preferencat e klientit. Kompania që prodhonte tastierat studionte klientin. Studion të klientin, më faqë se po bërtas, studion të klientin, dhe në vazhësit të nevojeve të klientit, kishte prodhuar 25 loje tastierash. Qashe, tastierash më, tastier kompjutrish. Por, kjo ishte për gaming, kjo ishte për typing, kjo ishte për ku di gjon, kjo ishte për, që më dhe më filloj kim një kohë këtë i ka me prapë. Qarë du të me këtë? Kur klienti ishi që ditëshëm, thush, super, super, u sa mirë që e ke çuditshëm. Kjo është një thirrje për ty, është një sinjal për ty që ky është një klient hajtikit, mund të jetë një klient hajtikit, mund të jetë një klient që kërkon një gjë të specializuar, kërkon një shërbim specifik për ty. Edhe këto janë ato klientë të cilët janë më të mirë sepse normalisht neve si biznes nuk kemi për të shërbyer gjithë botës, kemi për një target group caktuar. Njerëzish. Atëherë në qoftë se ky klienti është i çuditshëm që ka shumë kërkesa të lodh kokën apo etj, ti nuk po kupton diçka, që ky klient është një klient që kërkon një shërbim të personalizuar. Dhe neve, klientët e personalizuar, pra klientët që kërkojnë shërbim të personalizuar, është i ngjashëm me këtë programin tim, që është i personalizuar, ky është klienti jon, më i mirë që kam. Edhe fokusin e kam këtu. Pse? Sepse ai ja di vlerën më mirë gjërave se sa një klient tjetër. Në qoftë se unë vi te restoranti jot dhe prenotoj një tavolinë çift. Dua t'i bëj nusës time një surprizë të veçantë, të jashtëzakonshme, madhështore për ditëlindje apo për vjetor martese dhe unë kërkoj gjëra specifike. E dua këtë lulën kështu, e dua këtë kështu, e dua këtë kështu. Mendon ti që unë kam problem për lekët? No. Pse? Jo se jam i pasur, jo se kam shumë lekët tjere tjere. Por, për mua, është shumë e rëndësishme ky eveniment. Është eveniment i jetës time. Dua të bëj njeriu më të afër të jetës, dua ta bëj të lumtur. Dhe çfarë bëj unë për këtë gjë? Kërkoj nga ty një shërbim të personalizuar. A jeti i gatshëm për të më marrë mua? Për të më ndihmuar mua për këtë? Po, pse po? Sepse unë kam buxhetin të... Kam buxhet për ta bërë këtë gjë, sepse e di që personalizimet kushtojnë. Në qoftë se unë kam këtë xhaket që kam veshur, në qoftë se unë e marrë tek ai miku im që marrë xhaketat, edhe e kam me emër këtu, edhe e kam me të njëjtën madhësi. A do kushtoj kjo njësoj si të marrë po të njëjtën xhaket, në një dyqan që ka një 50 xhaketa si kjo? E një da xhaket? No. Unë e di shumë mirë që xhaketa me emrin tim të personalizuar kushton më shtrenjtë. Dhe mu ky lloj shërbimi pëlqen. Do thosh ti po ti i ke fiksim xhaketat. Po. I kam fiksim xhaketat sepse më përfaqësojnë dhe nuk kam fiksim një gjë tjetër. Edhe unë të njëjtën buxhet që kam, e kanalizoj vetëm në shërbime, hajtikit, në shërbime të personalizuara. Sa unë nuk blej vene pa vene, nuk blej çdo gjë të mundshme të botës, nuk blej çdo gjë që më ka pëlqyri, blej. Unë jam shumë i disiplinuar në blerje. Por, dua të them që këto klientët që janë të çuditshëm, që kërkojnë kërkesa të çuditshme, që kërkojnë gjëra të jashtëzakonshme, që kërkojnë kërkesa të cilat nuk i kërkojnë 90% klientëve, ky është një sinjal për ty që ti të rrisësh vlerën e shërbimit tënd edhe të shtosh kategorinë e klientëve që ti i kërkon. Ti të rrisësh nivelin e shërbimit tënd, ta kalosh në një nivel edhe të shiko. Ne kemi dhe kështu me porosi. Nëse meqense mora rastin e xhaketës, nëse un kam një dyqan që kam xhaketa, po,
por në qëpësa unë e dua me emër, po, shumë mirë, kemi dhe një opcion tjetër, që është me gjaketë në porosi. Jo, po të dhështë se se kam atërë tjerë, gjenjë një mënyrë tjetër. Ose në qëpëse s'do të gjesh mënyrë tjetër në aspektin e emrit apo të përmasave, gjenjë t'i qka tjetër që ta personalizosh, që ti produktin të mos ta kesh përmasën, po ta kesh të personalizuar për këtë gjë. Dhe këtu është fitoria më e madhe e klientit hajdikit dhe e biznesit tënd. Në qoftë se ti prodhon për masën, okay, po në qoftë se ti prodhon për një numër të specializuar, të kufizuar njerëz, është shumë okay. Kush fiton më tepër? Një familje që le të themi janë doktora apo një doktor që është kirurg edhe që bën një operacion në zemër që vë një çadër këtu. Okej, okay, sa është çik vështirë për ta shpjeguar, po është një operacion që bën bypass, edhe është i vetmi në botë që e bën atë. Kush fiton nga këta të dy më shumë? Është ky që ditë bëj vetëm një gjë, bypassin, edhe ditë ta bëj më mirë nga gjithë në gjithë botën, apo ky që është një doktor i përgjithshëm, apo që është familje kështu që merren me gjitha. Çfarë të kesh? Okej. Okay. Patjetër ky i specializuar. Pse? Sepse ky është më i mirë i gjithëve. Ky bën më mirë nga gjithë, sepse është për një gjë të kufizuar. Në qoftë se neve do jemi të përgjithshëm, do jemi për gjithë botën, neve do jemi çip, do jemi të lirë, do jemi të lodhur, do jemi të frustruar, edhe do kemi një staf të pakënaqur, edhe do kemi një çulodhë. Ama në qoftë se neve do kemi një punë që të jetë e specializuar për një target grup caktuar, atëherë ti mundet të spostohesh në tregun që ti ke. Edhe mund të shkosh nga tregu i gjithë botës, mund të shkosh në një treg më të rafinuar. Ose mund të rish tek të dy tregjet. Por mund të shtosh tregun. Pra, ajo që apo konkretizoj, unë më them që mund të shtosh tregun me gjëra të vogla, ose me gjëra të personalizuar, të specializuar, pa kosto marketingu. Vetëm dëgjo klientin. Do të di se kush është konsulenti më i mirë i biznesit? Klienti, vetëm dëgjoje. Çfarë thot, pse e thot, si e thot, edhe kur e thot. Po e dëgjove atë në mënyrë më të mirë mundshme, nuk ke nevojë për asgjë tjetër. Nuk ke nevojë për reklama të shtrenjta, nuk ke nevojë për gjëra ekstravagante, gjëra të mëdha. Vetëm kupto klientin edhe ti e ke. Ky rast i Panairit ishte një rast që ishte fantastik, që unë e mbajta shënim edhe thash fitova basin me ndritin, bile se ndritin që përse për një gjokët video, në kej Dark Borç, të kej restorantit i shokët tonë në ngusht, dhe ki parasysh që ti legët i ke aty, klientin i ke aty, vetëm qartëso shikimin, sepse aty janë, vetëm qartëso shikimin edhe aty janë. Nuk të duhen gjërat mdhaja të bësh ndryshimet të mdhaja, ty të duhen vetëm fokusit e klienti dhe ti do bësh ndryshimet vogla që do japin rezultate më dhaja. Okej? Okay? Nëse do të dish më tepër që të kuptosh më tepër klientin edhe këto sinjale që klienti jep, më lër një numër, më shkruaj në mesazh në WhatsApp edhe mbase mund të krijojmë diçka bashkë. Okej? Okay? Deri atëherë, përshëndetje.